Populli dashtën Lëvizja Vetëvendosje m'ka shpall luftë hibride. A keni ni ajo? Pej që kum shpall veten deputet i pavarur, ata tash ja kanë nis pe kuzhinave tyve me zi dezinformata edhe shpifje se qysh din ata, kush s'është me ta, mi ju thonë, mi thonë gjithçka. Kështu që mi ju kallzu drejt, se qysh kanë thonë edhe pleqtë përpara, I don't give a shit. Unë nuk e kam njet me u nalë dhe me kallzu të vërtetën edhe ato që e menoj. I pëlqej dikun a si pëlqej. Nëse unë e bona deputet diaspore dashtën, se ju për merrni peqatin në fund se kush po bëhet deputet ose kryetar, ju premtej që ku me majt Albin Kurtin peng për premtime që na e ka jap 114 copa, nuk jam pak. Një herë dikush më të rrejt, ja ze për të madhe se lemo 114 herë. Sun thojnë ana vëlla i kanë dalë të sene rrugës, e dina i meqëm është, e ka di që kanë mi dalë sene rrugës, po ka pos shef pak me inkuraju popullin që me votu ma shumë, se që kanë thonë shkjeta e ka kry digitran, kështu që populli dashtën mos është qëtësëni, unë ku më munu me punu, sa të moj, mi u premtu s'pi u premtoj kur gjë se tani më kapni për fjale, a njetin e mire kam.